Ja ku jemi në seancën e ndërmjetësimit dhe më lejoni që së pari të përshëndes zonjën Eni Çobani që duket shumë bukur rrethuar nga zbukurimet e vitit të ri. Sot në seancën tonë kemi bab e bi, është Aurela, e cila ka ardhur përballë me babain e vet Luigjin. Unë nuk do doja të zbuloja se çfarë ndodh. E vetmja gjë është që të gjitha problemet e të rriturve shpesher bjen në kurriz të fëmijëve. Zonja Eni, po ja lë juve fjalën. Përshëndetje Ardit, përshëndetje gjithëve ju këtu në studio, përshëndesim gjithë shqiptarët që po na ndjekin në këto momente. Një përshëndetje të veçantë, besoj që bashkohem me të gjithë studion këtu, po dhe televizionin Klan dhe gjithë shqiptarët, e kemi për të gjithë shqiptarët në Kosovë. Pikërisht para dy ditësh, pra në datën 14, është një datë historike pra për gjithë popullin e Kosovës, krimin e ushtrisë së Kosovës. I përshëndesim të gjithë ata të cilët arritën që në këtë ditë të lavdishme të japin kontributin e tyre. Përshëndetje të gjithë Kosovës. Ardit, është shumë e vërtet, sot rasti i ndërmjetësimit është tepër i veçantë. Kam pritur në fakt që shumë vajza përpara zonjës Aurela ta bënin publike, por ja, vetëm Aurela pati kurajun që të vijë. Unë sigurisht që nuk dua të them shumë detaje, fjalën sot e ka Aurela. Aurela vjen nga qyteti i Lezhës, përshëndesim të gjithë popullin e Lezhës, duke falenderuar për mbështetjen dhe respektin, dhe njëkohësisht të dy protagonistët që kemi sot, si Aurelën, ashtu dhe babain e saj të nderuar Luigjin. Përshëndetje Luigj, të falenderoj shumë, nuk ka qenë e lehtë për të ardhur deri këtu, po juve gjetët kurajun dhe të vini, faleminderit shumë. Aurele dashur, fjala është për ty. Kohën dispozicion nuk e kemi shumë të gjatë, në zyrën time kemi qëndruar gjatë, këtu e kemi me minuta, atëherë do doja që ti të thoje gjithçka brenda kësaj kohës që ne kemi në dispozicion. Po, Aurel. Atëherë, e nderuar zonja Eni, përshëndetje. Ardit, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje publiku. Kam ardhur me një hall shumë të madh zonja Eni dhe e kam sjellë dhe babain sepse kështu më erdhi situata zonja Eni. Sigurisht, po. Jam Aurela Rakaj, vim nga qyteti Lezhës, dhe arsyeja është, sepse unë kam qenë një herë martuar. Po, në qëfar vitit, lutem? Në vitin 2008, zonja Eni. Po. Dhe nga kjo martes me shtetasin Alban Vata. Po, e përshëndesim edhe Albanin, pa tjetër. Kemi një vajzë, tani në korrik që të vi, zonja Eni. Ta keni me jetë. Edhe pak muaj, ajo bën 10 vjeqe. Arsyeja e ardhjes time këtu është zonja Eni, sepse ai zotria me pëkon mua të drejtën ta marr jashtë. Pra, sa vite martesë keni pasur me Albanin? Me Albanin kam pasur 3 vite martesë zonja Eni. 3 vite, po. Dhe u bë një situatë e pa durueshme zonja Eni nga dhuna fizike, psikologjike. Po. Dhe un nuk mujta të jetoj më me atë zotri dhe vendosa të ndahesha. Por, zonja Eni, në fakt, babaj nuk e dinte këtë gjë, se ishte një qik situata që ishte kryuar në atë shtëpi. Babajt nuk doja t'ja thoja, se ishte edhe, kishte edhe probleme, ishte i smur. Pra, Luigi nuk ka ditur asgjë përsa i përket situatës, apo jo? Jo, s'ku dita gjë, absolutisht. Po? Babi nuk e dinte, zonja Eni, edhe unë i... Po, martesën e ke bërë vetë, apo me mblesëri? Gjys mblesëri, zonja Eni, dhe gjys... E ke njojtur vetë po, më pas. Po, gjysë në blesërin, gjysë në njofje këshu. Dhe ti u shpërngule pra nga qyteti Lezhës. Po, u shpërngula nga Lezha dhe u martova po në Shkodër, po me zotrin. Po. Kjo situatë u bë shumë në një rast zonja Eni që dhuna ka filluar që unë kur isha 10 ditë pa lindur vajzën. Po. Zotria ka ardhi pishëm në shtëpi, në tretën natës ka ushtruar dhunë ndaj me zonja Eni. Flisni gjithmonë për vitin 2008, ë? Po, në 2008. Jemi në vitin 2018 sot. Po, po. Pra, vajza juaj kur ka ardhur në jetë? Ka ardhur në 2009, me 24 kurrik 2009 zonja Eni. Po. Pra, flasim vite shumë më pas. Shumë më pas, po. Kështu që ku keni qenë ju me këtë denoncim të dhunës? Sepse të thuar sot mbas 9 vitesh që kam qenë dhunuar nga bashorti, është fare e lehtë. Zonja Eni, të gjitha dyert më janë mbyllur zonja Eni. Unë kam shkuar disa herë ta denoncoja dhe asë një gjë zonja Eni, kam ikur dhe zotria pohonte se kjo zonja e ka bërë vetë shenjat. Zonja Eni, si mund t'i bëjë një njëri shenjat vetë, kur rëzohesh aksidentalisht, është edhe mërzit është të bësh.
Atëre, ti thua që dhunën e ke pasur sistematike nga bashorti, apo jo? Po, sistematike, zonja Enik. Por në fakt, denoncim nuk e bërë, asnjëherë. Jo, asnjëherë, zonja Enik. Arsyeja ka qenë që ti thua që më janë mbyllur dyert. Po. Po ti ke vajtur në polici, ke vajtur në prokurori, vajtur se në... shumë e lehtë të thuash që më kanë mbyllur dyert. Se tani po flasim para një publiku shumë të madh dhe pjesa më e madhe atyre që e ndjekin këtë rubrikë janë pikërisht drejtësia. Unë kam shkuar në polici, po? Edhe ka bërë edhe një akt ekspertize mjeko-ligjor. Dhe... Po, Luigi, juve çfarë dini për këtë situatë? Jeni babai dhe të dëgjosh vajzën që ka qenë e dhunuar 10 ditë përpara se të linte, domethënë kjo për mua është dramatike. Unë s'kam ditë asgjë, falni zoni, jeni që bani. Po. I nderoj zoti atë ditë, të nderoj gjithë teleshikuesit këtu. Po. Unë nuk kam ditë asgjë se ja që ushtron shumë. Po. Masanej, masi e mora vesh. Po. Masi e mora vesh këtë punë. Po. Kam shkuar, e kam takuar. Ata. Po? Si puna ti, mëse e kishte kaluar, ashtu për thuaj atë. Mëra pa, kam shku unë. Pra i nuk e ka pranuar dhunën. Babi, ka marrë këtu të më ndimosh tani për situatën e fëmis. Ajo ka kaluar tani, nuk më intereson ma, mu më intereson vajza. Po, më vivo, një jetë është babisin të ti. Ja tani zhjojnë të gjithë, të lesotë. Ka 8 vjetë që të kam mojtë me gjitha zhjonat. Unë e di se ke të tjetë më babi, po tani unë ku të rinë atë mi në katër rrugë. Ja, nuk thëmë në nënë katër rrugë. Unë nuk mund t'i ku me, unë babi nuk mund t'a marrë atë mi me vete. Ati e vajza nuk shkon të babaj vetë. Unë me vete nuk mund t'a marrë, sepse zonja e një zotria pretendon që... Po, se nuk ja thamë publikut pra këtë gjë, ju jeni martuar. Po, pretendon sepse unë kam vazhduar një jetë trejë, zotja arditë. Dhe i pretendon pëse të i vi vajza me ty. Edhe është kundërshton këtë gjë, zonja Eni. Por unë, zonja Eni, ta bëj një pyetje, ka ndonjë ligj që mund të ndaloj njëri unë të vazhdoj edhe një jetë tjetër për sëri? Jo, as pak, sigurisht që kemi të drejtën që të dy që të vazhdoni jetën tuaj, por me gjitha të mbi fëmijën, përgjësia prindrore është e të dyve, deri në moshën 18 vjeç. Pra ju këtë fakt e dini, keni pranuar para gjykatës, me gjitha të kjo do tjetë një teme diskutimit më pas. Luigj, të lutem, juve pra tha që i keni mbajtur 8 vjeç, e ju ndërprem fjallën, po, pastaj? Kam mbajtur 8 vjeç, me gjitha gjona. Si e keni mbajtur 8 vjeç? Nuk kam mbajtur. Pra është kthyer tek ju Aurela bashkë me vajzën apo jo? Absolutisht. Po kur është rimartuar? Kur je rimartuar Aurela? Un jam martuar zonja Eni në 2014 zonja Eni. Ai rimartuar shumë shpejt pas divorcit apo jo? Asnjë vit. Dhe ndërkohë që vajza ku ka qëndruar? Vajza ka qëndruar me mua zonja Eni. Pra dhe ti ke qëndruar te babai? Po, te babai. Ky bashorti i ri çfarë bëhet? Bashorti i ri zonja Eni. Është në Itali bashorti. Të mora vesh, po nuk e vajtur fare te bashorti ti? Kam shkuar zonja Eni 5 muaj. Po. Kam bërë gjitha dokumentat. Pra ke vajtur 5 muaj. Dhe arsyeja vajza ka ndjetë te babai vet zonja Eni. Ka ndjetur te babai vet. Po, ka jetuar te babai në atë kohë, vajza që isha unë në Itali. Dhe zonja Eni kur unë isha atje, zotrit ma nxjerrin në telefon. Po. Por arsyeja ishte se ata zonja Eni më ofendonin mua në atë kohë. Ti e martuar, qëfar kërkon ti pëse e merë vajzen. Unë i thash jam nana majzoj, unë do të flasë i thash me vajzen time. Unë nuk kam ikur ta le vajzen dhe mos ta kërkoj ma, i thash. Unë kam... Ta sjerojmë të moment, lutëm edhe për publikun. Juve jeni divorcuar në vitin 2013. Po. Jeni rimartuar me një bashor tjetër në Itali në vitin 2014. Po. Dhe gjatësaj periudhe ju jeni larguar drejt Italisë për shkak për të bërë dokumentat e reja, apo jo? Po, jam larguar në 2015 në zonja. A, je larguar në vitin 2015. Pra, duhet jemi të sakt me datat, sepse ti jesh e bindur që në këto momente po na ndjek edhe zoti Alban, bashkë me familjen e ti, të nderuar pa tjetër, sepse divorci nuk është mëkat, divorci është një zgjidhje, kur një çift ka probleme, atëherë edhe ai ka të gjithë të drejtën të dëgjojë faktet e vërteta. Në çfarë kohe dhe periudhe i ke lënë vajzën tek Albani? E kam lënë në periudhën, kam ikur në tetor, zonja Eni. Të 15-ës, të vitit, po? Edhe jam rikthyer me 8 mars të 2016-ës. 16-ës, po. Dhe nga periudha mars 2016 dhe deri tani në këto momente që ne jemi bashkë, ju ku keni qëndruar? Te babai, zonja Eni. Dhe s'ke lëvizur fare drejt Italisë? Absolutisht, zonja Eni. Absolutisht nuk kam lëvizur, sepse është arsyeja fëmia, zonja Eni. Sepse ajo nuk një gjonë, do të rrimë e mua. Unë të babaj e kam quar, po atje nuk një gjonë të rrimë, zonja e një, dhe unë atë fi... Dhe tani ju jeni
të tërë tek Luigi? Po, zonjeni. Po si e keni bërë ndërmend që tek Luigi Dorini gjatë gjithë kohës? Jo, zonjeni. Se ndërprem Luigi, jo, po Luigi. Po ata dinë gjithë, s'ka për të ndaj me mua. Bolla ka mojnë se mua diçka. Po babi, po unë kam ardhur për një arsye për fëmijë. Po babi, më gjatë mua herë tash, çem të folë. Unë kam ardhur për fëmijë, babi, se dua ta marr me vete. Unë e din ti se çka kam bërë. Ai zotria nuk bën asnjë marrveshje me mua, zonjeni, se unë e kam kërkuar. Unë kam arru për të marrat fmi, se nuk duhet të në fmi. Ish bashort, jo, du të vite këto. E di se do ishtë aty, po nuk vjen aj. Aj nuk vjen, se di. Unë nga halë e kam, se vetëm me të mërë. Do flisën ndryshe unë. Po, aj zotria nuk pranoj të vinte. Unë i kam bënë gjitha shërbimi zonë e li, për 8 vjetë. Për të të lëvizi, 8 vjetë ka që unë e kam quen kopsht. Aty, që shë vje që e gjithë, aty e ke për ka rrumë ullak, ka marua, kam pagua 20.000 lek, se din ton bregu i mua se mjofin mua, se kam punua 60 vjetë që fërë, 50 e sa, mjojnë gjithë, pa të mshojnë mu të folë, ata e din që ja situata, edhe thonë që ka lyfë këtë tonë, a kumëtën? Pra kështu që... Po, situata është mërë babi bunë. Emi nuk me vajtë, ta marajën, masanej, edhe në shkollë, me ata, me fëgonë, kam pagua ka 20.000 lek, ose 2.000 lek të reja. Plus, me hangën e pjetë tana, ja bëmë zotë i halë, se nuk diskutojat unë, për ta shumë parë shpirë, se unë jam invalid, jam mismurë. E më ka quen nga lejësha, si ta di që më shru në spital, për ekseset e ti, si ta di që se s'kam kënë spital, se kam lepre në nësë. Edhe kam betë invalid. Pra, plus, ushtrohe ne e 50 në lejësh, e më ka një zgabi mishën së në trumë, jam kënë blokua komplet në qëksë. Ma kënë morë frëmë, ma sa shisha zotë i morë frëmë. Në sanatorium. Po arë të ihe ambulanca me morë mua, absolutisht nuk mund më bërë të si isha, kam kënë me oksigen. Në hunë, në veshë, tëna, nuk më kalonë kush me leviz tri avate. Mas tri avë, filloha më bora vjetin, e kuptonë, edhe më kanë fut aty në kirë rëzi, dhe me thonë, pra ke kaluar një situatë shumë të vështirë, po. Edhe ki për asysh që kam vujtë aty si bërti që njëzit, bo, si isha i smurën, absolutisht. Atëre, në mes të gjithë kësaj problematike, ju keni pasur dhe një fëmijë të vogël për të rritur, apo jo, sepse ishte përgjegjësi shumë e madhe. Ndërko, Aurela, ju punoni? Jo, zonjeni, nuk punoja. Pra edhe nuk punoni. Dhe gjithë ngarkesa dhe ekonomike është e prindërve të tu, apo jo? Po, zote, një foti dhe burë, ishë bashkësort i saj që ta morin veshta, du të vita i këtu, e tjep të logëri. Unë s'ka më si punë, unë prej halët e kam, se unë jam mismurë se nuk di se si dhe prej, së i qatë baj. Unë i shkedi, sa mi zotin, për zotin, nuk e duhet keshë në lojnë, s'kam qajnë. Babi, do të vazhdojmë, babi, të amarojnë. Babi, do të vazhdojmë këtë gjëllë, të amarojnë dhe në fundat fmi me vete, babi. Babi, nuk atë drahashë më rëvajsë, për nuk e mi zotin, pra, ki prasish pension, unë burë e grua jam, edhe grua në kam pot njëtë në zonë, se edhe është keshë me zemër, se kam pas të rohët. Kur shkoj unë me atë fmi? Kur shkoj unë me atë fmi? Zojeni, baba i vetë? Pra atë fmi e të zilë, pra se kishe ikë me koti, pa e to një në pëngoj një puna fmis. Zojeni? Se se duen fmin atë që më duhet mua, mua shkojnë biru së burgut, lesis, se më përbur ka shpërzion më të është. A kumëtën, që ta morin në shqipë këtë po. Po fmi a jo mërë babi se fmin do të mbaj unë. A isë po ma jepë se unë nuk po thëmë që nuk duhet të ti e di shumë mirë që kam bonë për ty. Unë e di, babi, por momenti i funit nuk do të mlesh vetëm. Po se mërë të donë vetëm, po s'kam qatë bajnë. E ha shqipën, pra, me 30... Të lutën, babi, se kam ardhur këtu. Po zëtë një, 30.000 lek. Po se 330.000 burë e duhe marë. Po unë kam ardhur të më timosh, jo të mlesh vetëm, babi. Dejtash kam pas mësi se jam kanë punët tëna. Unë nuk një mëjë dëtë. Edhe unë e lash gjithë haqërat atje për të ardhur për fëmin tim, zonja ini. Tani, babi, do mlesh vetëm momentin e funit. Po nuk le mërë babi vetë, se s'kam që me të bëmë, arti, o shqiptare, ja, të morin për shtak, po të punë, tonë ma vetë një shpunë në vajtë, jeti shumë mirë. Babi, s'kam vendë to, unë kam marë, se jam e shmonë, me zërë rinë ka. Ta vejmë edhe këtë pjesën e fundit që unë të marë, të drejten për të marë fëmin me vete i ashtetit, zotë jardit. Po, në fakt ne jemi duke tentuar që të marim Albanin, mirë po aji nuk... Po presë në fakt lidhjen me Albanin? Nuk e ngre telefonin. Zonja Enia, nuk përgjigjet në telefon Elbani. Ai, zonja Enia, ne do të vazhdojmë do shta deri në fund të seancës së ndërmjetësimit të riprovojmë dhe njëherë. Bëjmë një gjë, bëjmë pak publicitet. Ndërkohë që bëjmë publicitetin, ju mund t'i dërgoni një mesazh Elbanit që jemi duke marrë ne. Bëjmë pak. Faleminderit.
Atëherë jemi në seancën e ndërmjetësimit mes Aurelës dhe Luigjit, baba e bi, dhe i gjithë problemi është sepse Aurela vjen nga një martesë, ka një vajzë, divorc, më pas pas një viti ajo krijon një jetë të re me dikë i cili jeton në Itali. I gjithë problemi është tashmë që Aurela don që të shkojë me vajzën në Itali tek familja e re që e pret, por ish bashkëshorti nuk i jep lejen për fëmijën. Ne po tentojmë që të lidhemi me telefon, ende zonjani lajmëroi zyrën e saj. Gazetarët tani janë duke përpjekur që të lidhen me ish bashkëshortin e Aurelës. Nëse nuk përgjigjet, kemi marrë një indikacion nga zonja Eni dhe një numër telefoni që të lidhemi me maman. Dhe pyetja ime është përse me maman, zonja Eni? Përse me maman e ish bashkëshortit? Atëherë unë do të lë Aurelën që ta thotë arsyem se maman, kështu që është vetë Aurela që na i ka dhënë këtë numër dhe ka insistuar që unë të bisedoj me të dhe në fakt unë privatisht kam biseduar. Dhe zonjën e kam parë lajmëruar që mund të aftoj dhe publikisht. Nuk ka pranuar të vi publikisht, pasi ka dëshiruar të flas me djalin dhe që nga ai moment unë në fakt nuk kam përgjigje më prej zonjës. E kuptova. Megjithatë kam bërë një bisedë të gjatë të cilën një minutë pak mund të flisni në telefon. Ah, po. Alo. Alban, përshëndetje. Alban. Alo. Alo, po. Alo, përshëndetje Alban. Përshëndetje, po. Me Eni Çobanin flet. Jemi në një seancë ndërmjetësimi. Në këtë seancë ndërmjetësimi në televizionin Klan ka ardhur ish bashkëshortja juaj Aurela, bashkë me babain e saj Luigjin. Të them të drejtën, deri në këto momente kemi pasur gjithmonë dëshirën që ju të ishit në fakt pjesëtar në këtë publikim të këtij rasti, por ju nuk keni pranuar. Atëherë do t'ju lutesha, kush është arsyeja që Aurela nuk lëviz dot nga Shqipëria për shkak të mos firmosjes nga ana juaj për vajtjen e vajzës bashkë me të në Itali në familjen e re që ajo ka krijuar? Mu më intereson në vajzën e jemë, shrinë të e për se ka bëtë shri vjetë. Se zërë e fjallë nuk ka është fatu këtë njëre që ka, a të nuk herë në forme, që është qimire i zhë. Dhe të të prapë herë në zhë, që është qimire i zhë, prapë dhe të njëmë, ma të randë, dhe punë qërë. Alban, Alban, përshëndetje, jam Arditi Gjebrea. Po, Arditi, mirje, digjo. Një që nuk kejdi që orë, ju keke në Dubai, punë po kemi përten. Jo, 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 jo. Alban, Alban, jo, jo, digjo. Alban, jo, jo, unë kam vetëm një kërkesu, Alban. Të lutem, fol pak më nga dalë. Ti fol... Oke, bani të interesat e tje, bani të interesat, s'kam një valisht, unë me mërë telefon, ju bu një ku, pa, për e rikë më kompletën. Po ti më shush... Kërëshim një, kërëshim një, kërëshim një, lidhire një. Po mirë, nuk kam problem, oke. Alban, të lutem, ne po tentojmë që juve të keni fjallën tuaj në këtë seancë publike ndërmjetësimi. Exakt, pra, në momentin që ju flisni, neve do të lutem. Po, nuk të detyron njeri të vish, por unë duati... Të lutem, të lutem. Alban, të të bëj një pyetje, pse nuk e ke parë vajzën për 3 vjetë? Se nuk ka përmësën në fjallë, nuk ka parë qitë, e ti një rrë disama, ti ashtë rrë disama ti për momentin, e ti në ajshë për të bëzën... Po, pra, e ke këtu, të lutem. Të lutem, Alban, Alban, të lutem, të lutem. Neve kemi marrë që ta qetësojmë situatën. Unë nuk duaj që të flasim, të lutem. Ju të simë këni marrë një moment që unë jam të shkuti, ju ka guati me shkuti e zhjë përmarimit. Je duke vatur të zhjëra përmarimit, por shumë mirë. Atërë unë po të marrë, të lutem, edhe njëherë, për të kuptuar më mirë pse ka ndodhur kjo largësi ndaj vajzës dhe zonjës. A ka mundësi të na thuash arsyet? Po ju pra të lutem, ke zonjën këtu, ke zonjën këtu, zonja ka ardhur publikisht, të lutem, mund të më thoni dhe ju... Zonjën i tja, bëj një pytje, po vendimin e gjykatës kam dhe unë. O, zotri, të lutem, zoti Alban. Bëj një pytje, një minutë. Zoti Alban, të lutem, flisni për vendimin e zotit Andri Ymeri, e përshëndesim gjyqtarin Andri Ymeri, a është ky vendimi i gjykatës, apo jo? A pra, po... Ate Alex Nikolli, vinë me gjykatë të apelit, ishte në qëtë aty, ishte në qëtë aty. O, zotri, të lutem, a ka ngelur në fuqi vendimi i zotit Andri Ymeri i datës 22.2013? A është ky vendimi gjykatës? Po, është dhe një gjykatë të apelit. Atere, të lutem, kush e ka fituar, kush e ka fituar kujdestarin e kësaj vajze? Jene fund 2013, është gjenë 2013. More, zotri, kush e ka fituar kujdestarin? More, zotri. A ka fundi kush ka fitu? A ka fitu shë e ka fituar zonja, të lutem. E ka fituar zonja. Po më i qirë, zotri, zërë po flasë qirë. A tje ko ka qërë me një që ko ka burere? O, shqiptar,
të lutem, ka mundësi më i gjerë. Unë e zonja e një s'ka mujtë, dhe gjo, me një zotri ke jetuar ti në këtë zotri. Zonja e një s'ka mujtë të marrën vesh tre vjetë. Zotri Alba, të lutem, të lutem. Dhe gjo, o zotri, zonja që farë babaj të kavaj, a ka mundësi të dëgjosh me rallë, të flasi me rallë, të flasi me rallë, mërë zotri. Tani, nuk po ju thot njeri që ju s'jeni babaj, ju jeni babaj dhe keni të gjithë të drejta tuaja mbi këtë vajzë. Do t'ju lutesha, nëse keni ndonjë gjë për të na thënë, pse ka ndodhur kjo gjë që ju nuk arini dot akoma sot, të takoni vajzën tuaj, të lutem, Alban, vetëm kjo është dëshira ime që vajza juaj të ketë dhe baba dhe nën. Qofse Alban e kemi në linja, e ka mbyllur më zonja Eni, atë mund flasë unë zonja Eni? Është larguar Albani sa ofisja me Albani. E ka mbyllur me zonja Eni se është vështirë të merresh me Albanin se unë nuk kam ujtur të komunikoj me zotrinë. Të lutem Aurela, me Mara. Tani me qënë se kemi komunikimet të kësaj natyre ardit, mua më duhet që të bëj një shpjegim dhe me publikun, është hera e tretë në fakt që unë flasë sot publikisht, po kam folur dhe dy herë të tjera privatisht. Ka qenë po i njëta situatë në komunikim, i kam kërkuar dhe privatisht të flasim me shumë qetësi, pak gjëra kam kuptuar në fakt nga komunikimi me të, sepse fletë në mënyrë shumë të shpejtuar, do shta është dhe mënyra e ti, unë kërkoj ndjes, të lutem, Luigj, unë kërkoj ndjes, nuk e njoh fare, i kam kërkuar të takoj privatisht, të dëgjoj nga afër, ka refuzuar me forcë dhe më ka përmendur gjithmonë zyrën e përmbarimit, për të plotësuar këtë dëshirë këty qytetari. Për pos nga rkesës së madhe, unë kam gjetur formën dhe mënyrën të flasë dhe me përmarusin, Zotin Taulant, të cilin e përshëndes, dhe më ka konfirmuar që me qënë se është hapur një dosje nga zyra e përmbarimet për takimet me vajzën, a i më ka pohuar zonjë. Zotria nuk është takuar me vajzën prej 3 vitesh. Po pse? Sigurisht që kjo është një situatë alarmante. Arsyeja e vetme, si pas Aurelës, është që vajza nuk pranon në asë një formë dhe në asë një mënyrë që takoj babajnë. Sigurisht unë, me komunikimi që kam pas me Aurelën, ja kam shpjeguar dhe thënë që kjo është e papranushme. Pra nuk mund të qëndroj një vajzë në moshën e saj, që është fare e vogël, pa takuar babajnë. Një fëmi ka nevoj gjithjetën për prindrit, për më tepër në moshën në cilën ajo do dhe tani. Kështu që dhe babajnë dhe nëna janë dy protagonistë të rëndësishëm të jetës e një fëmije. Arsyeja, thot Aurela, është sepse ai shpërnguli dosjen e zyrës së përmbarimit nga qyteti i Lezhës në Shkodër. Dhe këtu duhet mirëkutojmë pak edhe faktin sepse Aurela duhet ta çojë në ditët e takimit të caktuar nga gjykata në qytetin e Shkodrës vajzën. Pra, mendoni pak vështirësinë. Ju mund të mendoni dhe thoni që është afër, por në fakt nuk është afër. Zonja nuk banon në Lezhë. Zonja banon në Shënkoll. Pra në burgu të Shënkollit. Pra, mendoni vështirësinë e një zonje, si kundër është Aurela, po kushdo zonjë që tishte, pra në kushtet në cilat ndodhe të lëviste drejt qytetit të Shkodrës, sa herë është lënë ky takim. Në kohën që ai e ka pasur në Lezhë, unë kam folur dhe me përmbarusen, zonjen Liza, të Lezhës, dhe ajo më konfirmon që janë bërë takimet me vajzën, kur dosja ishte në Lezhë, pa pritur zonja Eni, më mbyllim, tha, me një kërkesë, sepse është e drejtë e tija, ka mbyllur dosje në Lezhë dhe e ka hapur atë në Shkodër, ku vështirësia është bërë akoma dhe më e madhe. Pra, Ardit, unë me shumë dashuri, i drejtojmë Albanit edhe në këto momente, do t'i drejtojmë dhe në fund të kësaj seance, që të gjejnë rrugën e komunikimit me ish-bashorten, as zonja nuk i heqë dot atësin Albanit, as Albani nuk i heqë dot amësin Aurelës. Vajza e vogël ka dy prindër, ka Albanin dhe Aurelën. Pra ndaj do t'ju lutesha të gjejnë gjuhën e komunikimit për t'a takuar këtë vajzë dhe për t'i qenë afër asaj, për mos t'i shkaktuar asnjë traumë dhe rruga më e mirë është sigurisht ku banon vajza, sepse vajza nuk mund të lëvizi nga Lezhë
në qytetin e Shkodrës sa herë që ndoshta janë dhe takimet. Gjithmonë flas për takimet javore, sepse për takimet më të gjata sigurisht që njëri prind mund ta marri ndoshta edhe me pushime apo edhe diku, patjetër sepse është periudha më e gjatë. Flasim për takimet javore, që janë deri diku të shpeshta. Aurela, ju keni kërkuar me insistim sikundër tha Arditi të diskutojmë dhe të flasim dhe me vjerën tuaj, pra me mamane Albanit. Kush ka qenë kjo arsye dhe pse? Të lutem se ndoshta nuk kemi dhe shumë minuta, mori shumë minuta arsyeja Albani. Ka, po? Arsyeja ka qenë zonja Eni se po? Ajo e pohon të shpesh herë që vajzën do të arrisim ne dhe vajzën do të arrisun sepse ti e martuar zonja Eni. Dhe unë i kam thënë zonjës Margarita, pse të arrisun, pse të arrisës ti më i Margarita se unë, jam nana i thash. Dhe e sa unë s'kam dekur akoma, pse të arrisës ti fëmin. Ajo në rrallë parë ka Albanin babi i thash. Dhe atëri e ti, thash zonja Margarita, kjo është arsyeja zonja Eni, se edhe kur isha në Itali, zonja Eni, ajo me delte mua dhe me ofendonte, ti e martuar në një kohë që ishte dhe vajtë. Pra, që e turp që ti e rimartuar, apo jo? Po, ajo e quen të turp, por zonja Eni, kur unë kam ikur të zotria, kur jemi divorcuar, se kam pasur gjitha robat atje, unë i kam gjetur bashkëjetuesën zotri Albanit, unë si isha divorcuar, unë jam rimartuar me zotrin, mas divorci zonja Eni, se divorci unë ka zgjatur 2 vjetë zonja Eni. Atë divorci e kërkon të Albani, unë kërkoja divorci, a i nuk e kërkon të që unë të ndahesha. A i donë të që ti të rije, apo jo? Po, zonja Eni. Kurse ti kërkoja divorci. Dhe unë ndava për këtë arsye, zonja Eni, se a i me dhunoj dhe me tha. Tani që të kam dhunuar, do të dhunoj gjithë jetës. Jo më zotri, thash, ti të më dhunosh. Unë gjithë po të bëj, unë punoja zonja Eni. Po dhuna ishte vetëm fizike apo edhe psikologjike? Fizike, psikologjike, zonja Eni, të dyja. Në një kohë që edhe ishte dhe fëmia prezent, zonja Eni. Vinde në shpi, u lëriste këshu si banë, zonja Eni, unë ka një hera se kuptoja kër fliste fare. E këshu fillot e situata. Dhe ju jetonit bashkë me prindrit e Albanit. Po, jetoja bashkë me prindrit. Pra, prindrit kanë qenë prezent kur ndodhin këto ngjarje. Po, zonja Eni, kanë qenë prezent, babai shpesh herë zonja Eni. Luigj, juve keni folur ndoshta me krushit tuaj ndonjëherë për këtë problem apo? Ne zotash ta marrin vesh gjithë. Unë kur kam kanë gjyq në Shkodër, po. Ka ardhur Albani, edhe drejtu vajzë me thonë të fiku cigonin shtek ballit. Qof sharrai mos lusha për ditën. Sa zonja Eni. Mes të Shkodrës, fik cigonin, po çaj më nuk ka bashkëshortë ajo dhe më thash, "Atu ke lut më." Po, dash zoti, në në një se kisha dhe smurë, do të kisha fëj, sa i lypë dhe me hi grusha, mund me Shkodrës, mund me Zikas, me disha si kusina. Një që mos arim deri në këto pozicionë. Me i sënë dhe, o ta shë qatëm, ta, një e dyta. Jo, duat flasë parën se të ndonë në këto, ju keni pasur mundësi me prindrit e Albani të bënit një diskutim, e kam diskutuar me ta, po, dërhyn për të regulluar pozicionin e trive. Zotë Eni, kura shdo herën e parë, apse që ardhë njërë tjetër? Iku, mori vlaj prej Amerike, se kam në Amerike, ka 20 vjetë me vlote tana, a manë thalivisë për hatër tem që e herë, se në shaka ka bua, rëllë unë jam njëri. Kur më lëte, a shë mësme, në 2 vjetë, e më tha manë qoje. Zonja Eni, ku ka kënë feri për mua, zonja Eni? A thot të tha, si me qua, i tha, shumë potë, në regu. Kur iku vajsa për herë dytë, si unë nisë, jo shkoj atje në Itali, unë vajzën një kam qua se e disha se thosha mas ma mërtesh edhe shko në banë pa ditë se e ka dhe njërit vetin aty, për nuk karen se e zdo të jatë marrë. Ka dhe njërit vetin që e ka një mua se e do vitesh... Jo, ju me të drejtë e keni quar, lëri ka njërit vetin apo nëse shqiptarë të një duhet kuptojnë se kush është ligji. Zotri, fëmijët i mbajnë prindrit, gjyshrit janë të dytët mbas prindrit. Ja u bëj këtë mesaj të gjithë gjyshërve, ju lutem shumë, qëndroni sigurisht pranë një përve dhe mbesave, por të distancuar sigurisht kur prindrit janë të parët. Prindrit janë gjallë, edhe Albani dhe Aurela. Tani, më vjen keq, ju jeni gjyshrit sepse futja juaj nga ndonjëherë, zoti Luigj, prish marrëdhënien e të rive. Po se do prish, ja u them këtë si nga eksperjenca, si dhe nga dëshmia e shumë çifteve që sot janë të divorcuar dhe shkaku kryesor është pikërisht ndërhyrja nga ndonjëherë në brenda kësaj marrëdhënie e prindërve, që ndoshta nga dashuria, pa diskutim, por dhe dashuria e tepërt nga ndonjëherë e prish gjën. Ke bërë gjën më të mirë që fëmijën e ke çuar te babai. Po kam çuar. Ma ka futën në shkollë tan atje. Po, e futi. I herë kam shkuar në shkollë, për fat, imi në babi. Dhe isha të shpikoj edhe një gjë, falë babi një sekundë. Po? Dhe isha të shpikoj zonjeni se kur ishte në zyrën e përmbarimit lesh, zotria e mori
dhe nuk e sillte të vajzën 3 javë, zonja Eni e kalan pa shkollë. Në një kohë që vajza ishte në klasë të parë, zonja Eni. Po. Dhe kanë ndërtu 3 javë fëmia pa shkollë. Unë nuk ja pengoj zonja Eni fëmin. Ai vjen në vend të marrin fëmin, me ashtu mua zonja Eni. Po. Me vërsulet mua dhe më shan, më ofendon në sy të fëmijë zonja Eni. Dhe i kam thënë disa herë, Alban, të lutem, të situata në sy të fëmijës nuk të shkojnë. Hajde, zotri, pra, ku ti jesh vetëm? Pra, mos marveshja juaj në fakt, kush ishte e vërteta Aurela? A i kishte ndonjë problem me ju, personalisht? Personalisht, jo, zonja Eni, vetëm dhuna. Vetëm dhuna? Dhuna, zonja Eni, ashtë në ajo që unë nuk kam mujtur ta... Po dhuna psikologjike, çfarë, ku konsistonte? Ju thonte ndonjë fjalë? Ju fyente? Po, zonja Eni, ti nuk din se je fshatare, ke ardhur tu nga fshati të prura në qytet, zonja Eni, dhe unë nuk e di se fshataret janë njerëz të ndeshëm, punëtorë, dhe nuk është absolutisht e drejtë. Jemi njerëz në rast parë, pastaj janë këto ndarje që bëjnë njerëz të caktuar. Atëherë, unë dua të lexoj pak për Albanin, kryesisht, për familjen e tij, për Luigjin dhe Aurelën, që zoti Andri Ymeri, sikundër shumë gjyqtar të tjerë, ka bërë zgjidhjen e martesës. Pikërisht në datën 22/2013, jemi në 2018, kanë kaluar 5 vjet. Dhe duhet mendoni që këto kanë qenë 5 vjet jetë të vajzës tuaj, e cila ka jetuar në ndrysnin e këtij debati të jashtëzakonshëm që dy prindërit e saj kanë. Pra, asaj në mënyrë të padrejtë i është mohuar fakti për takuar baban, gjyshrit nga anë e babait dhe sigurisht kjo jo me dëshirën tuaj, por tek vajza janë krijuar të tilla forma bashkëbisedimi të ashpra, të cilat ajo nuk i përcjell që të takoj babajnë në mënyrë të qetë. Zonja Eni, kisha dhe diçka të funit, të lutem. Për kë ka votuar publiku, shojmë pak. Aurelës. Po thonit? Atere, Ardit, unë duha të lezoj vetëm atë pjesë që u thashtë të vështirësisë së takimit tani më të vajzës nga Lezhë për në Shkodër. Thuhet, lënjën e fëmijës së mitur, pa emër, të lutem, përritje dhe edukim nënës së saj Aurela Luigj Vata, që e kemi këtu, duke i njohur të paditurit Alban Njac Vata, të drejtën përcaktuar dhe mbajtur fëmijën në periudhat e mëposhme. Ju lutem, çdo javë, nga ora 16 e ditës së premte deri në orën 16 e ditës së diel. Çdo vit, nga ora 16 e datës 15 gusht dhe deri në orën 16 të datës 30 gusht. Detyrohet i padituri Alban Njac Vata që të paguaj si pension ushqimor në masën 20.000 lek të vjetra, 20.000 lek të vjetra, ka lënë gjykata për të rritur një fëmijë. Duke filluar ky detyrim që nga dita që ky vendim merr formë të prerë, detyrim ky i cili duhet paguhet nga i padituri Alban Njac Vata në datën 5 të çdo muaj. Nuk pa të mundësi ta pyesim Albanin nëse e ka paguar këtë. Asnjëherë, zonja Eni. Por, të paktën nga konfirmimi që kam nga zonja, nuk është paguar kur. Atëre, Albani, për pos faktit që ai ka dëshirën, me të drejtë, legjitime, të takoj vajzën e ti, këtë dosje e ka pasur në Lezhë, dhe takimet janë kryer. Ndoshta jo shumë të plota, por ama vajzën e ka parë, që nga momenti që dosja është përngulur në Shkodër, ka filluar e gjithë kjo problematik. Unë në rrath të parë i kërkoj zotit Taulant, zyrës së përmbarimit Shkodër, ku ja kam kërkuar dhe privatisht, të flas me Albanin, të shpërngulet sërisht ky detyrim i takimit në Lezhë, sepse do të ishte më e lehtë dhe për vajzën. Vajza atje qëndron, vajza atje rritet, vajza atje ka shkollimin, pra shkëputja çdo javë me dy ditë të fundjavës drejt qytetit të Shkodrës, pa tjetër që do të sillte një çrregullim në jetën e përditshme të vajzës. Atëherë duhet mendojmë për mirëqenjen e lartë të fëmijës, jo vetëm të dy të mëdhenjve. Dy të mëdhenjt e kanë bërë zgjidhjen e tyre. Albani bashkëjeton ndoshta ose e zonja që është e martuar, por këtu është një fëmijë. Harrohet gjithmonë detyrimi, Ardit, që fëmia është i prindërve derisa ata të mbyllin sy. Dhe pasi ky detyrim për takimin është patjetër legjitim, është edhe pensioni ushqimor. Është lënë 20.000 lekë të vjetra. Ky zotria jeton me pension bashkë me bashorten. Kjo zonja është pa punë. Atëre, mund të më thoni ju se si mund të rritet një fëmijë me 20.000 lekë të vjetra? Është e jashtëzakonshme. Jam pa fjalë që gjykatat shqiptare akoma sot lënë në nivele të tilla. Ndërkohë,
që ky është minimumi që gjykata mund të vendosë, sepse e ka deri në 200.000 lek për një fëmijë. Pra këtë zotrisi ka vënë minimumin, 20.000 lek. Dhe 20.000 lek fëmijës nuk ja ka hedhur. Arsyet i di Albani nuk më la që ta pyes. Nga ana tjetër, për të gjitha ato vajza të cilat vendosin më pas të martohen dhe më pas të divorcohen. Kujdestaria të nderuar shqiptar nuk do të thotë që kjo nëna mos martohet më, mos lidhet më, mos krijoj familje të re. Ligji duhet interpretuar ashtu siç është. Kujdestaria është tagra të plota ligjore, të drejta dhe detyrimet të plota nga kujdestari mbi fëmijën të cilën ja lë ligjin. Ky detyrim që bëhet vetëm për kufit shqiptar, që ti merret firma dhe prindi tjetër, dhe ti nxjihet jeta prindit që mban fëmijën, ky është një ligj i cili duhet të ndryshohet me urgjencë. Duhet bëhet një amendim nga parlamenti shqiptar, sepse ky është një ligj që privon lirit dhe të drejtat themelore të çdo njeriu të Republikës Shqipërisë. Nuk mundet që një nën e cila ka vendosur të largohet nga dhuna, ti qëndroj dhunës psikologjike deri në moshën madhore që do të mbush fëmia. Do të thotë që kjo nën, edhe pse është martuar, ka 2 vjet që nuk shkon te bashorti dhe unë nuk e di çfarë martesë është ajo, sepse në qoftë se do të lëri fëmijën, ai Albani do të ngrihet, do t'i hapi padi Luigi dhe do t'i thotë, me qënë se kjo zonja ka lënë fëmijën e ka braktisur, quhet në gjuhën ligjore, atëherë unë do ta marr fëmijën se ajo humbet kujdestarinë. Jo të nderuar. Duhet të çlirohemi edhe një herë përfundimisht nga ky mentalitet që zonjat kur ndahen për arsyet e tyre, në momentin që fitojnë, si zonjat, sigurisht edhe zotrit, që fitojnë kujdestarinë mbi fëmijët, janë të lirë të vazhdojnë jetën e tyre, por ama duhet kenë gjithmonë parasysh detyrimin ndaj partnerit tjetër për ta parë fëmijën, për ta dëgjuar fëmijën, për ta takuar fëmijën dhe ky nuk mund t'i privohet askujt. Si në Republikën e Shqipërisë dhe kudo në botë. Atëre Aurele dashur, kam dashur me kohë që këtë problematik ta bëj publike, sepse private e kam të përditshme. Po. Dhe duke gjetur rastin tënd dhe duke bërë këtë thirrje të gjithë kolegëve të nderuar të Parlamentit Shqiptar, shumë shpejt personalisht do të marrë një iniciativë ligjore për ndryshimin e këtij neni për sa i përket interpretimit kujdestarisë, pasi kjo është një vuajtje e jashtëzakonshme e shumë zonjave që nuk kanë minimumin etik në Shqipëri, që burrat nuk ju japin asnjë para për rritjen e fëmijës dhe janë të detyruara të qëndrojnë këtu se i vjen burri dhe i merr fëmijën. Atëre edhe një herë, Aurel, qëndroi deri në fund vajzës tënde në krah. Do të qëndroj deri në fund për atë fëmijë. Do të qëndrosh në Shqipëri, po të bie që të qëndrosh shumë gjatë, i bie edhe 8 vjet të tjera, se 8 vjet ke që merresh me këtë histori, po. 8 vjet kam zonja Eni, por shpresoj që të bëhet i zgjedhje më përpara në zonja Eni. Se 8 vjet janë shumë. Megjithatë, megjithatë atë që thot Aurela, unë e vlerësoj shumë sepse në rast të parë sakrifica për fëmijën. Kështu që zgjedhja që bëri Aurela, fëmia dhe pastaj nëse bashkëshorti në Itali do ta mirë kuptoj, nuk e di, do të jetë shumë e vështirë që të jenë kaq larg. Atëre po. Por kjo është një vlerë shtuar për Aurelën. Nëse ai do ta mirë kuptoj, e mirë kupton sepse atë që bën sot Aurela për vajzën do ta bëj për të nesër dhe për fëmijën e tij nesër. Kështu që mua më duket një vendim i drejtë dhe mendoj që më bukur se kaq nuk mund ta mbyllim sot këtë seancë ndërmjetësimi apo jo. Pra, nënën pran vajzës, por edhe Aurelën pran Luigjit. Pa diskutim. Kështu që atëre, të dy mund shkoni tek zonja Eni dhe unë ju falenderoj pafund.